Ikën ato kora, ikën o vlla. Qa korash më? Ikën korat që burat kishin vetëm një dashnore. Se tani mbajnë vetëm gruan? Jo, mor, jo, tani kanë një, kanë dy, kanë tre, kanë katër, kanë pesë, kanë gjashtë. Shkënda lëre familjen e ti, familjen e ti unë e kam pranuar, gruan, fëmijët e kam pranuar. Të më zërë tjetër? Jo, po nuk e lëm, nuk e toleroj, nuk e toleroj. Vjen aja tani dashnore, dhe t'na i zërë? Okej, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Okej, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Po që ka bosi kampionat futboli? Po pra. Po mirë, si ndo tani, hajnë me njëra tjetërën kush dele para? Po pra, kush bet dashnore e parë dhe ëngre kupën? Shkënda lëre familjen e ti, familjen e ti unë e kam pranuar, gruan, fëmijët e kam pranuar. Të më zërë tjetër? Jo, po nuk e lëm, nuk e toleroj, nuk e toleroj. Vjen aja tani dashnore, dhe t'na i zërë? Okej, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Okej, dhe unë dashnore ti mund t'jem, ku jam e para. Për ditë më thot gjëra t'tilla. Që kjo? Jazi kjo. Së më ke dhënë ti mua? Se pagale këti lokali, ti për të mërzitur me këto puta dhe ligje. Ej, shqyqyr që vendosën taulantin shokun ton, minister. Po? Se Rama me atë mëndje që ka, do vinte ndo një. Qa do vinte? Ja. A duhe një njëri profesionist, apo duhe një njëri politik? Unë mbetem më mirë që zgjodhi një njëri politik, se mund zgjedhte ndonjë vajzë, sa i e ka kap me femrat, femrat simpatike, bjonde, femrat simpatike, bjonde, etjerë etjerë, që do rrinim 2 vjetë si jamësonim do të emrin? Në fakt, ka të drejtë kë, se janë ca ministre bjonde që unë akoma sot e kësaj dite nuk ja di emrin. Më mirë që zgjodhi një njëri politik, se mund zgjedhte ndonjë vajzë, sa i e ka kap me femrat, femrat simpatike, bjonde, femrat simpatike, bjonde, etjerë etjerë, që do rrinim 2 vjetë si jamësonim do të emrin? Në fakt, nuk ka fajt taulanti. Pse nuk ka fajt taulanti? Sepse po ti ishte bjonde, ishte bërë minister para 10 vitesh. Po bëu bjonde taulant, bëu! E faqi me nere tuo, minister! E, baci, urte but. Po? Pas ka filluar që ti marri vet njerëzit në telefon. Oh, po që pati kë? Ja, gjoj. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kush jeni ju? Flisni, a i rat ju telefonit, për çfarë i rat? Presim dikë tjetër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kush jeni ju? Flisni, a i rat ju telefonit, për çfarë i rat? Ore, kush jeni juve që merrni telefon njerëzve se marr vesh, shqetësoni njerëzit pikë të mëngjesit? Po baçi është më. A pse baçi e mori? Po është baçi, ha? Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kush jeni ju? Flisni, a i rat ju telefonit, për çfarë i rat? Presim dikë tjetër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Kush jeni ju? Flisni, a i rat ju telefonit, për çfarë i rat? Alo. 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 Ma zalla se për gjithë njëri. Tani dëgjojmë një këngë nga Veriu. Me çifteli? Pa çifteli. Oh. Këndohet një këngë në Veri që të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të dzonë. Edhe tani po ja këndojnë këngën. Të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të dzonë. Asa e bukur, a mund ta dëgjoj edhe një herë? Dëgjoj o xhan. Këndohet një këngë në veri që të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të xon. Edhe tani po ja këndojnë këngën. Të gjithë e bojnë atë punë, ti të vranë se të xon. Ore, si tekst më pëlqeu, po ç'a punë është? Është punë kështu, e ke parasysh saldatorin? Aha, e ajo është.